Përshëndetje Esion, më dëgjon po. Esion, një pyetje kam, sepse atje gjërat zhvillohen dhe lëvizin ndonjëherë edhe me minuta. A ka informacion të fundit, do të ketë apo nuk do të ketë takim midis kryeministrit të Shqipërisë dhe kryeministrit të Kosovës? Nuk ka asnjë shenjë të re që më na bën ne të besojmë apo të mund të kemi ndonjë indicie se mund të ketë ndryshuar mendje kryeministri i Kosovës Albin Kurti për të takuar Edi Ramën. Gjithsesi ka mjaft kohë në dispozicion, mbas orës 6 që mbaron takimin me zotin Konjuf, se zoti Rama është i lirë përveç intervistave televizive që kanë mbrëmje, është i lirë deri nesër në mëngjes, çka e bën gjithçka të mundur që të mund të realizojë takim po të ketë vullnet, por shenja vullnetit deri më tani nuk ka. Nga kontaktet që kemi pasur me qeverinë e Kosovës, deri më tani nuk ka pasur asnjë gjë të re që mund të na orientojë tek një takim i mundshëm. Madje një sinjal u dha edhe në aeroport, ne nuk mund të shquaj, nuk mundëm të shquanim asnjë zyrtar të lart veç ambasadorit ton Qemal Minxhozi që doli priti kryeministrin Rama. Ndryshe nga Maqedonia e Veriut ku zvendës kryeministri Grubi doli dhe e priti personalisht në aeroportin e Prishtinës, ne mundëm të shquajmë vetëm ambasadorin shqiptar dhe asnjë figurë të njohur publike në mos ka qenë ndonjë pronjës protokolli, nuk ka pasur përveç policisë asnjë përfaqësuesi i qeverisë Kosovës për të pritur kryeministrin shqiptar. E kuptoj. Në godinën pas shpinëstime ku punon njëkohësisht edhe presidentja dhe kryetari kuvendit ka hyrë kryeministri. E kuptoj, e kuptoj. Juve ishit aty dhe pat hyrjen e kryeministit Rama dhe pritjen që i bëri presidentja Osmani. Nëse mund ta përshkruani, si ju duk juve pritja e presidentes Osmani, përveç tapetit të kuq, e tham, e dim, do më thëmë. Po, nuk mund të shuajni masi gjë të veçantë në kuptimin që nuk ishte asë nga të takimet e përzemërta, me përqafime, me shumë buzqeshje. Ishte një takim që, po themi, tregonte respekt dhe, po themi, lloj kortezie minimale, asgjë për të shunuar, për të treguar nëse ishte një takimi përzemërt, apo një takimi sforcuar. Fytyra atyre nuk dha shumë për të lexuar në këtë aspekt, kështu që presim komentet me shkrim nëse mund të kenë dyja palët për takimin, pasi është paralajmëruar se s'do të ketë konferencë shtypi as me presidenten, as me kryetaren e kuvendit, dhe gjithçka mund të mësojnë, mund të jetë një përmbledhje nga dyja zyrat, një përmbledhje me shkrim mbi takimin, dhe do të shohim nëse kryeministri Rama do të mendojë në një hapësirë për të folë me mediat, por ndryshe nga ç'kishte në Shkup, do të ketë në Malzin, në Bosnjë, dhe në Beograd, konferencë shtypi në Tiranë me palën pritse nuk është parashikuar të ketë. E kuptoj. Esiona, edhe një pyetje të fundit. Juve jeni që në mëngjes atje dhe sigurisht që keni pasur mundësi dhe të flisni me njerëzit dhe me qytetarët dhe të keni një ndjesi se si e presin ata sot kryeministrin Rama. Çfarë ndjesie kishin? Në bisedat me kolega për qytetarë që kemi takuar në Prishtinë, duke i kërkuar dhe ndonjëherë ndihmën e tyre për të koordinuar me ambientet, është gati unifikuar qasja se pavarësisht çfarë mendojnë qytetarët e Kosovës për Edi Ramën, ka nga ata që mendojnë se po vepron në mënyrë të duhur, ka të tjerë që mendojnë që po i bën një thik, po i ngul një thik pas shpinë e qeverisë së Kosovës dhe vetë Kosovës, por tek përfundimi në duhet pritur sot Edi Rama nga Albin Kurti, në tërësi opinioni i përgjithshëm është se pavarësisht çfarë mendimesh ka kryeministri i Shqipërisë si individ apo si kryeministër, në çdo rast ai duhet pritur me dinjitet dhe nuk duhet refuzuar nga qeveria e Kosovës, pasi kujtojnë që zoti Kurti takohet edhe me zotin Vučić dhe që është, po themi, një nga politikanët më kundërshtar ose armiq, përfaqësoi një histori armiqësore, dhe jo më të refuzoj një gjithë tilë të abëjmë e kryeministrin e Shqipërisë, kryeministrin e vendit më të afërt që Kosova ka në mënyrë historike, nacionale po të doni, kështu që nuk gjen njerëz që thonë që Albin Kurti po bën mirë që nuk e pret Edi Rama. Si kundër se ka njerëz që thonë që Rama po bën mirë apo po bën keq, se si po i qasë nga kësaj historie të fundit, por të gjithë mendojnë, majsa dhe kemi komunikuar, se duhet mirë pritur nga qeveria e Kosovës në çdo rast. E kuptoj, e kuptoj. Esiona Konomi, faleminderit shumë që ishe me ne në Balkan Update. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.